Policia e Kosovës ka mbajtur një qëndrim kohëve të fundit disa ditë më parë kryeministri Kurti ka publikuar disa video ku duken qartë disa grupe paramilitare në veri të Kosovës për të diskutuar në lidhje me këtë për të kuptuar çka më shumë në fakt do të kemi një komunikim me gazetarin Venar Isufi. Venar, përshëndes, faleminderit për kohën. Faleminderit edhe ty për mundësinë, Lem. Deri tani flitej se kishte grupe që qarkullonin në veri të Kosovës të mirë trajtuara, madje me numër më të madh se ai i Banskës. Para disa ditësh kemi pasur një video publikuar nga Kurti dhe sot edhe nga autoritetet policore. Për çfarë grupe bëhet fjalë? Venar, nëse do të ishim pak sa më konkret dhe ku janë parë konkretisht ata? Për çfarë dyshohet? Deklaratat e drejtorit të përgjithshëm të policisë së Republikës së Kosovës Gazmend Hoxha për grupin i cili është duke u trajnuar nga gjendarmeria serbe, pra ushtria e Serbisë në Rash, afër kufirit me Kosovën dhe Serbinë, janë një grup i cili po cilësohet që janë më profesional, me pajisje shumë më të rënda dhe më të sofistikuara ushtarake, të cilët janë duke planifikuar pra për ta sulmuar policinë e Kosovës. Por ajo çfarë kemi arritur të sigurojmë dhe të marrim vesh nga burimet e sigurta brenda institucioneve të sigurisë së Republikës së Kosovës, kemi të bëjmë me pjesëtarët të cilët janë pjesë e një njësiti elitar të njësisë speciale të Serbisë, të cilët quhen SAJ, dhe pjesëtarët e tyre pra do t'i bashkangjiten këtij grupi të cilën janë duke e trajnuar pra gjandarmeria serbe apo ushtarët e Serbisë, të cilët janë duke planifikuar pastaj për ta sulmuar policinë e Kosovës. Pra kemi të bëjmë me një grup i cili është shumë më profesionist se sa grupi i cili ka sulmuar policinë e Kosovës më 24 shtator në Bojnës këtë komunës së Zveçanit, dhe për ta larguar pra borën nga vetja presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, që të mos i mbetet pra faji Serbisë ashtu siç i mbeti pra në sulmin e 24 shtatorit në Bojnsk. Këta pjesëtar të këtij njësiti special të policisë së Serbisë do t'i largën nga institucioni pra i sigurisë, cili është pra policia e Serbisë, dhe do t'i vën në pozicionin e grupit të cilën është duke i trajnuar Serbia, e që në mesin e tyre ka edhe pjesëtar të cilët kanë në fakt janë rekrutuar nga pjesa e veriut të Mitrovicës. Pra kemi pjesëtar të cilët do t'i bashkangjiten pra dhe nga komunat veriore të Republikës së Kosovës, të cilët tashmë kanë ikur në Serbi, sepse të njëjtit pra njihen edhe për policinë e Kosovës apo për institucionet e drejtësisë në Kosovë, dhe të njëjtit pra dyshohet edhe që kanë qenë pjesëmarrës në grupin para ushtarak serb më 24 shtator në Bojnsk. Pra edhe deklaratat e drejtorit të policisë së Kosovës Zotri Hoxha, pra janë me informacionet të agjensisë inteligjente të Republikës së Kosovës AKI-s, të dhënat të cilat i kanë grumbulluar nga terreni pra ditëve të fundit, sidomos edhe pas publikimit të videos të cilën e ka publikuar kryeministri i Republikës së Kosovës Albin Kurti, pra ku shihet gjandarmeria serbe duke u afruar afër kufirit të Republikës së Kosovës në fshatin Bojnë, pra i cili gjendet në Zubin Potok. Dhe kemi të bëjmë pra me një agresion të vazhdueshëm të Serbisë, e cila është duke planifikuar në çdo moment që të kryen sulm ndaj zyrtarëve policor të Republikës së Kosovës. Por ajo që ka vlen të theksohet, policia e Kosovës tashmë i ka marrë të gjitha kapacitetet e saj preventive për të parandaluar çdo sulm të mundshëm ndaj zyrtarëve policor, sepse ne e dimë që në pjesën kufitare atje patrullojnë së bashku me policinë e Kosovës edhe pjesëtarët e KFOR-it. Gjithashtu tërthora zindonjerë ka dhe qarkullime edhe nga pjesëtarë të Euleksit, por që këta jenë më të jo të shpesht ashtu si që është pjesëtarët e KFOR-it me policinë, dhe të njëjtit pra në vazhdimësi shkëmbejnë edhe informata rreth lëvizjeve të cilat është duke i bërë Serbia afër territorit të Republikës së Kosovës.